ja bimët me veti antidepresive që përmirësojnë humorin dhe cilësinë e ajrit. Për para se të merë një kuletën dhe të shpenzoni shumë amaramëndse për veshje për të qetsuar nervat, për para se të hani një tasa kulore, apo të merë një ilaçe antidepresive, blihini vetes një nga këto lule, të njohura shkencërisht si bimë që trajtojnë depresionin dhe ju bëjnë të ndiheni më mirë. Livanda. Për mira vjet, kjo bimë që lulëzon përdoret si një kur natyrale kundër gjendjes depresive, pasi është vërtetuar se lehtëson dhimbjet e kokës, pagjumësinë dhe depresionin. Ndonse studimet panumërta shkencore kanë vërtetuar efektivitetin e kësaj luleje, një studim i vitit 2009 zbuloi se aroma e livandrës ulte depresionin e gjakut tek njerëzit e stresuar. Aloe vera. E njohur si bima e pavdekësisë nga egjiptianët, kjo bimë besohet se emeton energji pozitive në shtëpi, duke pastruar kështu ajrin dhe duke pastruar atë me oksigjen. Urthi. Kjo lule mbahet gjithmonë në kapsulat e anijeve kozmike për të filtruar ajrin. Kjo bimë filtron substancat kancerogjene. Borziloku. Përveç aromës së mirë, kjo erëz e freskët përmban sasi të larta linolol. Një ekip i shkencëtarëve japonez kryen një studim laboratorik dhe zbuluan se ky ekspozim zvoglon aktivitetin e qindra gjeneve që zakonisht pësojnë një gjendje shoku gjatë situatave stresuese. Zambaku. Zambakët e pastrojnë ajrin nga sporet e mykut dhe neutralizojnë gazra toksik, si monoksidi karbonit dhe formaldehidi. Në thelb, ata janë një pastrues organik ajri që mund t'ju bëjnë më të rehatshëm shtëpinë tuaj.